Zona më qishe, është gruaja këngëtare të njohër Albatret më qishet. Qishti në fjallë janë shumë të lumtur, ku se cili prej tyre mundohet i përkushtohet në maksimum familjes. Ajo udhëheqë një biznes privat, një butik me veshje elegante për femra. Duke qenë se shumë në fushën e modës, Exona mundohet që edhe në punë të shkoj me shumë stil. Aja së punë me ka publikuar disa foto kushfaqet e veshur me shumë stil, e kombinuar me shije, Exona po duket një zonjë e rëndë në këtë veshje.